Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Po vuani nga blokimi i sinuseve në dimër, mjafton një lukë nga kjo dhe do të bëjmë rekulli. Akademia Amerikane Alergjisë, Astmës dhe Imunologjisë raporton se sinoziti është një nga çrregullimet që trajtohet më shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky infeksion mund të jetë akut ose kronik dhe mund t'i japë shenja të zakonshme, të cilat do t'i trajtojmë në këtë video. Ju mund të keni dhimbje koke, dhimbje fyti ose entje, kollë, rrjedhje hundësh, ethe, lodhje, keni sekrecione të hundëve të trasha me një ngjyrë të çuditshme, dhimbje dhëmbi, ndjesie zvogëluare nuhatjes dhe shijes. Meqense në ajër ka myk dhe spore të forta gjatë gjithë kohës, ne i thithim ato dhe mbetemi në rreshtin e mukusit të sinuseve. Ato që janë më të ndjeshme ndaj sinuzitit kronik do të përjetojnë në një përgjigje imune ndaj mykut dhe kjo do të çojë në shenja të sinusit. Për më tepër, studimet zbuluan gjithashtu se inflamacioni dhe entja e hundës janë zvogëluar duke përdorur fungicid. Megjithatë, ju gjithashtu mund të zvogëloni shenjat duke bërë trupin tuaj në një mjedis të largët nga myku dhe problemet të sporeve. Ja si, shmangni sheqerin dhe grurin. Kërpullat ushqehen me sheqer dhe grur, kështu që përpiquni t'i shmangni plotësisht ose kufizoni marrjen e tyre. Vaj kokosit është i lartë në acidin laurik, i cili ka veti të fuqishme antivirale, antibakteriale dhe antimikotike, kështu që ju duhet të konsumoni atë çdo ditë. Vaj peshkut është i pasur me yndyrë omega 3, DHA dhe EPA, të cilat nxisin imunitetin dhe trajtojnë shenjat e infeksioneve të sinusit. Ato gjithashtu përmirësojnë shenjat e përgjithshme dhe mbështesin funksionet e trurit dhe ulin rrezikun e sëmundjeve dhe Alzheimerit. Ato pastrojnë sinusin tuaj pa ilaçe. Për të pastruar sinuset e mingarkuara, duhet të përpiqeni të lani zgavrën e hundës me një përbërje të kripur, të bërë nga kripa dhe ujë i pastër në temperaturën e dhomës. Për më tepër, thithja e vajrave esencial është një mënyrë shumë efektive dhe gjithashtu e dobishme. Shmangni ushqimet mbi toksike. Aktiviteti fizik zgjeron sinuset dhe stimulon qarkullimin e ajrit, i cili pastron mukozën ndërsa kalon përmes sinuseve dhe eliminon grimcat që acarojnë atë. Nëse nuk mund të merrni frymë lirisht, ju janë bllokuar hundët dhe ndiheni shumë keq, duket sikur jeni ftohur. Mund të jetë ftohja, ashtu si dhe nuk përjashtohet as mundësia që mund të jetë infeksioni sinuseve. Infeksionet e sinuseve mund të jenë të fshehta, prandaj njerëzit prirën të ngatrojnë ato me ftohjen ose sëmundje të tjera. Pjesë të këtij problemi janë edhe ato më të shpejta paralajmëruese të infeksionit të sinusit. Sinusi është pezmatim i zgavrës së brendshme të hundës. Infeksioni sinusit shfaqet kur ka një virus, bakterë ose myk rreth veshjeve të brendshme të një ose më shumë sinuseve. Një tjetër arsye përse pacientët shpesh e ngatrojnë sinusin me ftohjen është sepse infeksioni sinusheve shfaqet shpesh pas ftohjes. Kjo sepse këto veshje të brendshme të sinusit janë më të ndjeshme ndaj infeksionit pas një ftohje. Ndërkohë që ftohja mund të zgjasë vetëm pak ditë, infeksionet e sinusheve mund të zgjasin edhe më shumë se 10 ditë. Infeksionet e sinuseve janë ose akute që zgjasin 4 javë, subakute nga 4 deri në 12 javë ose kronike mbi 12 javë. Infeksioni kronik mund të zhvillohet nëse lihet pa trajtuar infeksioni akut ose subakut. Mund të keni dhimbje në fytyrë. Sinuset janë të lokalizuara në ballë, mes ose poshtë tyre. Prandaj në varësi të sinusit të infektuar, infeksioni mund të shkaktojë një ndjesi të ushtrimit të presionit si përfaqes me syve ose si dhimbje e dhëmbit, e cila mund të bëhet e padurueshme në disa raste dhe mund të shkaktoj rëndes të jetës suaj të përditshme. Nëse problemi është në sinuset frontale, mund të duket më shumë si një dhimbje koke. Hundët të blokuara ose kongestion hundor. Infeksionet e sinuseve janë një grumbullim i mukusit në hundë dhe në sinuse. Prandaj mund të keni edhe rrjedhje nga hundët ose mund t'i shfryni më shpesh. Hundët gjithashtu mbushen me qelp me ngjyrë. Një tjetër shenjë që keni probleme me sinuset mund të jetë edhe era e rëndë gojës. Duke që nëse janë bllokuar hundët, nuk mund të merrni frymë normalisht prej tyre,
dhe frymën mund ta merrni nëpërmjet gojës, duke shkaktuar kështu tharje dhe zhvillim të erës të keqe. Kjo e fundit shkaktohet edhe më pak për shkak të kalimit të mukusit nga undët dhe pjesët të pasme të fytit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Infeksioni së bllokimi sinuseve mund të ketë njësër arsyesh, të cilat nisin që nga faktorit e jashtëm dhe i rritë sëmundjet kronike. Kjo e bën këtë problem përveç se shumë të shpesh të njerëzit si pasoj edhe shumë të bezdisshëm. Me siguri e mbani mend herën e fundit kur keni pasur bllokime të undëve ose një ndjesi të rënduar dhe keni dashur një mënyrë për të çliruar më njëherë. Në këtë video do ju tregojmë disa prej tyre, të cilat mund t'i përdorni në çdo kohë për të çliruar sinuset dhe për të larguar dhimbjet e rënda të kokës. Qëndroni të hidratuar për të pastruar sinuset tuaja. Së pari, një nga gjërat më të rëndësishme që duhet të bëni është të qëndroni të hidratuar. Konsumimi i shumë uji, çaj, lëngje dhe fruta të pasur me ujë në mënyrë që mukusi të relaksohet dhe sinuset të largohen menjëherë nga sistemi juaj i frymëmarrjes. Evitoni pijet me shumë sheqer, alkoolin dhe cigaret, pasi janë dehidratues të mëdhenj dhe ju bllokojnë më shumë në gjendjen tuaj. Gjithashtu, mundohuni të konsumoni ushqime pikante, limon dhe uthull molle, në mënyrë që të arrini të shkrini mukozën e sinuseve dhe të pastroni gjithashtu aparatin tuaj të frymëmarrjes. Masazhoni. Kjo pjesë është ndër më të rëndësishmet për sa i përket relaksimit të muskujve dhe çlirimit të mukozës së mbledhur në këtë pjesë të fytit. Masazhoni pjesën ku ndjeni kokën më të rënduar dhe ushtroni presion në pikat e caktuar për të çliruar më njëherë prej tyre. Merrni gjithmonë një pastrues me ujë dhe kripë për sinuset tuaja në mënyrë që të parandaloni infeksione dhe bakterie të tjera që të përhapen. Përgatisni një çaj me turmenik që është një antiinflamator i mrekullueshëm dhe disa feta gjingjeri për të çliruar një herë për gjithmonë nga sistemi juaj i frymëmarrjes, sidomos nga bllokimet e sinuseve të cilat mund të rëndojnë jetën tuaj të përditshme. Duke e aplikuar këto receta ose këto trajtime në mënyrë të erëpastërshme, çdo ditë ju mund të trajtoni problemin tuaj të sinuseve duke lehtësuar ato një herë për gjithmonë dhe mbi të gjitha, duke u çliruar nga dhimbjet e forta të cilat mund t'i shkaktojë trupi tuaj. Një filxhan me ujë të ngrohtë, shtoni 2 deri në 3 lugë gjethe me uthullmolle dhe konsumoni 3 herë në ditë për të larguar mukozën dhe bllokimin. Një antiviral i mrekullueshëm si vajri i konit nuk mund të mungoj në listën tuaj të trajtimeve. Hidhni disa pika në ujë nga lëngu i frutave që konsumoni më shpesh për të çliruar shpejt dhe në mënyrë natyrale sinuset tuaja. Forconi imunitetin tuaj. Vitamina C është nga mënyrat më të mira për të forcuar imunitetin dhe për të mbajtur larg të gjitha këto infeksione të rënda që mund t'i kanosin në ti. Dhe duke pastruar kështu një herë për gjithmonë sistemin tuaj të frymëmarrjes, duke e pasur atë më të pastër dhe më të mbrojtur nga infeksionet që mund t'i kanosin organizmit dhe sidomos aparatit tuaj të frymëmarrjes. Atë mund t'a merrni në formën e kapsulave disa herë në vit ose përmes ushqimeve. Më të pasur me të mirë janë specat e kuq, portokalli, lule shtrydhet, brokoli, spinaqi, patatet e ëmbël, kungulli dhe domatet. Studimet të shumta kanë treguar se rritja e sistemit imunitar në trup parandalon përhapjen e gripit dhe bllokimin e sinuseve në to. Infeksioni sinuseve është inflamacioni indeve dhe membranës me karakteristika dhe dhimbje koke, ethe, mukus i trash që shkakton bllokime dhe dhimbje të zonës së fytyrës. Megjithatë, ekzistojnë trajtime efektive natyrore të sinusit, të cilat pastrojnë sinuset dhe shkaktojnë mikrobe që shkaktojnë këtë çështje. Sëmundjet kronike zgjasin për 3 muaj dhe nëse lihen pa trajtuar, mund të zgjasin më shumë. Në shumicën e rasteve infeksioni sinusit është i shkaktuar nga bakteriet dhe viruset në hapësirën ajrore, midis faqeve, midis syve dhe ballit. Viruset dhe bakteriet janë zakonisht shkaku i infeksioneve të sinuseve, që është hapësira ajrore midis antibiotikëve dhe paraqesin rreziqe serioze për shëndetin. Prandaj në fillim duhet të qetësoni natyrën e çështjes. Uthullmolla është një nga mjetet më të fuqishme natyrore dhe ajo është e bollshme me acid malik, antioksidant, minerale dhe vitamina. Ajo lidhet me patogjene në mënyrë që trupi mund të eliminojë atë lehtësisht dhe të pastrohet në mënyrë të menjëhershme.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.